Partia Demokratike ka vendosur të nisë nga vetja procesin e dekriminalizimit. Isa po kthyer nga turi në Berlin e Bruxelles, kryetari demokrat Lulzim Basha lajmëroi ngritjen e një komisioni për verifikimin e të gjithë kandidatëve për 21 qershorin. Partia Demokratike, duke filluar nga java e ardhshme, do të ngrihet dhe komisioni i integritetit, i cili do të ketë detyrë ekskluzive kalimin në sit të çdo kandidature për antar të këshillit apo për kryetar të pushtetit vendor, të njësive të pushtetit vendor, për të parandaluar bashkëpunim me sa mundemi në kuadrin aktual ligjor edhe me institucionet e vendit, për të parandaluar deportimin e çdo personi me rekordet të mëshme kriminale. A do të jetë vetë emri Bashës që do të verifikohet nga ky komision si kandidat për bashkinë e Tiranës? Këtë na e premtoi se do ta mësojmë shumë shpejt. Për Tiranën, qendrimin tim do ta bëj publik shumë shpejt. Megjithatë, për Bashën, dekriminalizimi është jetik për Shqipërinë dhe shqiptarët. Dhe kjo, sipas tij, duhet të ndodhë përpara 21 qershorit. Pa një proces të dekriminalizimit politikës, pa ndarjen e krimit nga vendimarrja e lartë politike, nuk mund të ecet përpara në asnjë rrafsh. Asnjë zgjedhje lokale, asnjë reformë drejtësi dhe asnjë reformë tjetër për cilat vendi ka nevojë për të përmirësuar gjendjen e papranueshme të pasigurisë, për të reformuar ekonominë, për të krijuar mundësinë për zhvillim ekonomik që hap vend dhe punë dhe siguron mirëqenie. Javën që vjen Partia Demokratike do të rrasë aleatët për të ndarë bashkitë, por para tryezës ka një këshill për partnerin PDU. Asnjë parti nuk mund të zgjedh bëj edhe opozitën, edhe aleatin e qeverisë.